Raundi i parë i zgjedhjeve presidenciale ka shpërsuar edhe më tej retorikën politike gjatë fushatës për zgjedhjet parlamentare në Maqedoninë e Veriut. Ish kryeministri dhe lideri i LSDM-s Dimitar Kovacevski ka paralajmëruar maqedonasit se fitoria e VMRO-DPMNE-s në zgjedhjet e 8 majit do të thotë mbyllje perspektivës europiane për Maqedoninë e Veriut. Togash ili nene pozava? Kthimi i regjimit do të mbyllë perspektivën europiane, mediat e lira. Do t'ia fund gjyqësorit të pavarur dhe shtetit demokratik, ku sot secili mund të shprehet lirshëm. Ndërsa mori pjesë në një takim elektoral në Gostivare, i akuzoi gjithashtu Mickovskin se po përdor një retorikë që rrezikon të nxjisë tensione ndëretnike. Do 2016-ta godina. Qytetarët të mos bien prej provokimeve të tilla. S'kemi shtet tjetër, fëmijët tanë meritojnë të ardhmen në vendet e tyre. Fushata për zgjedhjet parlamentare ka hyrë në gjysmën e dytë, kurse partitë politike pjesëmarrëse në zgjedhjet e 8 majit kanë edhe 10 ditë kohë për të shpalosur platformat e tyre para qytetarëve.